Frimi i Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian është në fokus të konferencës dyditore që do të mbahet në Pozanë të Polonisë, ku marrin pjesë krerët e 6 vendeve të rajonit, mes të cilëve edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Përmes një videomesazhi paranisjes drejt Pozanit, kancelara gjermane Angela Merkel, nismëtare e procesit të Berlinit, e konsideron fazën ku ndodhet rrugëtimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt BE-s si të vështirë. Sot situata është paqësorë, megjithatë ka një numër të madh tensionesh për tu te i kaluar. Ka po ashtu një numër të madh kushtesh për të përmbushur që të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të jenë gati për të hyrë në Bashkimin Evropian. Ka ende pengesa në këtë rrugë. Në çelit të samitit, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn bëri thirrje për të hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në tetor. Unë qëndroj pranë rekomendimit të komisionit për të hapur negociatat e pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe unë mbështetem në Këshillin e Tetorit për të ndjekur vlerësimin ton pozitiv. Të dy vendet kanë bërë reforma veçanërisht në fushat e përmendura nga konkluzionet e Këshillit të Qershorit 2018. Kjo konferencë pritet të shërbejë Komisionin të ri të Bashkimit Evropian si ndihmë orientuese për politikat ndaj rajonit.